Pra, hedhja e shortit sot për komisionerët që me shumicë i kaloi opozitës, është mjaft e rëndësishme për mbarvajtjen e procesit zgjedhor të 4 gushtit. Është mjaft e rëndësishme pasi siç e përmenda Nertil, vendimet në KZAZ do duhet të merren me shumicë. Vota shumicën e ka opozita, pra 3 antari ka Partia Demokratike dhe 1 antare ka Partia e Lirisë, çka do të thotë se vendimet në rast të kontestimit nga ana e tyre nuk do të mund të merren pa firmosur antarët, të gjithë antarët e KZAZ-s dhe pa dakordsuar vendimet e tyre. Megjithatë, pa e paragjykuar procesin, do duhet të shohim se si do të shkojë në vazhdimsi. Nga ana e Partisë Socialiste ka qenë vetë sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste Blendi Klosi, i cili pas emërimit të kandidaturës, pas bërjes publike të emrit të Vangel Tavo si kandidat i kësaj force politike në Himar, foli për një proces të qetë, pra se do të garantohet një proces i qetë zgjedhor. Megjithatë, klima jo fort e qetë në Himar për shkak të këtyre përplasjeve të vazhdueshme mund të na bëjë të mendojmë edhe një skenar të tillë.